Punë kalamash nxorri foton e tjemës live kur unë s'ta kam nxjerr kurrë, e para punës. Edhe Ta dyta ke punë, nxjerr, dëgjoj, qa ke? Maroj. Pse Po nuk ti shok, ti shpif gjona për familje të, unë jam i martu më shok. Une, ti ke thonë dëgjona, dëgjoj, une, ti ke thonë kur. O no, me një sekundë dhe veç një sekundë dhe po larguna, veç edhe që të. Ti ke thonë, e di ku shpif ti bjen ti. Une, për deri so kam qenë burgje, une s'kam qenë i martu mas njëherë. Në një, në dy, une, kur jam dol prej burgit, herën e katërt, kam dit pastaj çka me kriju familje. Edhe, na, mas pori une, qatë moral, karakter, sejter, s'ma len fytyra, si kur do tjerë që i kopin grot, në një veti vllazni edhe shkojmë plazh. Ja shplujmë bythët njëna tjetrës. Me apo, vllai vllajt ja kshirin grot. Te na nuk e kena atë karakter, atë moral, e atë sejter. Te na nuk shkojna na me gro plazh. Jo, a ne shumica shkoni me gro në për plazha, për zotin. Mo s'po të ofenda, as po të them as një sen. Veç po flas drejtësi. Apo po fuli veç keq, o vlla, nëj sen. Po të ngjasa, a kam nëj sen, apo të shpifi nëj sen për ty. Pse s'fol drejtësi, o vlla? A di ti se qa familje ka o gruaja jam as pori prej qa familje vjen? O vllai, kur Ka do djem miqës, ka miq, ka miqallo, ka bab, i ka të gjithë. E me shpirt ti shuk, asi fjo nuk është mirë, o vlla. Po, kur ke respekt për gruan e për familjen e grus, kur nuk do me të përzi familjen në TikTok, mos e përzi familjen tjetrit në TikTok, a kupton? Kur ta kam përzion e ty familjen, kur ti se njeh ti familjen e grus mas pori. Gocën këtu, e keni nxjerr të dy me foto tu e sha për mu. Për zotin e ma kur njetën e ty s'ta nxjerrë Robin. Se kam jo, robet, vajta o nxjerr, vlla. vlla jot këtë. Po shitash sa thuti, shitash, vlo, ndëgjën, që se ti ke pos respekt për mu, kur ke hongër me mu ishe nol, o vlo. Kishe thonë më shpiti për rezotin, se jam të shpi, po shë. Unë nuk e nxirri grun në për live, qysh e nxirri njerëz. O Gris, dëgjë, unë e shumë njerëz shof e kopin grun e qesin për para për me dhejz audiencën. Gruja jem nuk ka as TikTok, o Gris. Na jetojna me morale, me karakter të papgjyshit, e të stërgjyshit, e të kahirshit, vite të kaher, 96-ës. Nuk kina prish na, vlo. Nuk i qisëm grotna në për TikTok me dhejz me bo filma kalamo. Pra TikTok. Ka plot këtë. Po ka plot, E po ti s'ka del plot. shpif, po shok s'kuptoj pse, veç pse shpif për mua, më ke shumë minutë o burr. Për deri sot kam prit mirën ty. Pse më shpif gjona për familjet tem? A di që unë e falenderoj Zotin çdo ditë çon, alhamdulillah, qa familje qa robi kam, o greco. Keni merë ju ka 100 vjetë, s'keni me bo këtë familje që e kam unë, Allah që e kam kriju. Unë ju kam lutë Zotin, i kam ro sejshdes, o shok, edhe i bi gjithmonë. Po ti mu së mjef për me full për familjet tem. Tut në grejt, rrim punë tua, o shok, se jam të nej punë të mija. Po, mos shpif gjona, qofse është disa ki fokte, për mu diçka, o degeneram, o shok. A po kupton? Degeneram, unë TikTok thëm. me degeneru robtë, po unë jam O jo, shumë o drejt. shok, po mos bë Unë jam gjona shumë për i drejt. audiencë, o vlla, rri punë tua. Kur të rrim punë të mija, unë Jam shumë i s'ta drejtë, përmeni unë nuk shaj familjen ro për fort. audiencë. Jam i vetmi që nuk shaj në ro për audiencë, unë jam shumë i drejtë. Ah. Ti e di, i ke dhënë provat dhe privat me mu kur ke dash me sha Kozako, kur ke dash me sha tjetrin, kam thënë leje se s'bën. Dija me të thënë dhe unë kështu, dija me të thënë po pritem bes, dija me të thënë. Atë kam shit në Europë të ty edhe O, pse jo, më ke jo. thënë, a më ke O thënë vlla, je gabim për mu, o shok, se ti je djali i mirë, një traole, o ti djal. A kupton ti, a s'kupton, o budall. Shkon në Shqip ti, ti si djali i keq, po pse shpif gjona Jo, më dhem? kuptosh çfarë çuni jam unë, gjë. A më ke thënë po ta bëj këtë muhabet live për herë të parë. A vesh me qenë çuni më i keq me mohu. A më ke thënë mu atë fajrin sa të vinë në Shqipëri du me prem bes me kap me bë rolin kështu me prem bes me degeneru me ja bë të gjitha këto gjëra. Ma ke thënë makinë? Atë pishkën se i shon gjithë. Për fajr, a ma ke thënë për fajrin? Po mo vlla, dhe ekziston ajo gjithmonë, ato Unë e me prej fajrin, bishkit. unë me fajrin jam bë copë, jam bë pyete era, të ka thënë Greca gjë ndaj muhabet. Ty atë kam thënë gjë bëje mos e bëj. Sa doli fajri nga burgu, ti ishe i pari të hyj live o vllai im o kështu. E kupton çfarë lloj burra A di pse më krejt që na pruna këta njerëz? O shok, unë i kam shkrujt edhe lek, ej, ndëgjo, kam thonë, o po fire për respekt, veç mos e kam ditë se shonaj. Ajo motër shkërdhim e diti qa është ai, e diti qa familje ko. Ati nuk i djeg me ja sho motrën, me ja qit motrën. Se ati ai ka jo mësu me këtu lloj Po ai sene. djeg gjithëve për motrën, e si djeg Po këtij, shok, djeg ku mi gjithëve. djeg ati atu sene, mi djeg atu sene nuk kren të i sho miletin, se me ja pru punë me ja nxirr motrat. Dëgjoj, po flasëm gjithë, drejtësi, po, mo vlla, ka bu. sha miletin, A do po pse drejtësi, vlla o jo, po. ka hyrë në TikTok tu sha roptë. O vlla, në qoftë se une familje nuk e kam në rrugë të Zotit, atëherë kur më shon dikush nuk kom djeg. Po në qoftë se une familjen e kam në drejtim të Zotit, rrugë të Zotit, unë djegin ca gjona edhe s'muj me deri sot ja shirë pse cillit që më shon, o grejt. Se unë s'pe shoj kërkon, o grejt, ma shon ai pi France fëmin. Të qa mi bo atina? Pi Spanjë ku shkuaj? Qa mi bo atina? Ti po ti jesh ky çuni ma ndrejta, pse vllai ta se ka prej veshit, ti pse a ka qenë vllai jote? E ku e di ti që se kam kopën e? Po ku e di ti që se kam kopën? Po i shoh faktet se çfarë është ndodh. O jo jo, shok, a të shon ti balli mo? A të përmend ti balli mo? A merret po me ty? Përmend, tashi s'ka çfarë më përmend më balli mu se i kaloi gjitha limitet e. Më tha i herë ai shoku jot leja i lash. Më tha i herë tjetër leje e hapa krahun, herën e tretë po o gret. O gret, ça ta bre? O, o veç diçka, po ti e di qa djoli jem një traole, po flas jo në TikTok, o vlo, po është zotin, a kena fol privat, bet kam thonë, o vlo, po takojna, nashta ma fut, nashta ta futi, po leju më së më shoj, hajde takojna, ja bojna një qyshe më shelo, më vlo, ose ma qenë, ose ta qi, edhe kaq kena thonë. A ka sha kush? Po mo, mos, o vlo, ndëgjo. Thuj ca gjona çka, çka i kish pi, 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 pi gujstone, tërheqi mrapa, o vlo, se nuk është mirë, o shok. Hello njerëz. A u mërzite ti? Jo, po... A di çka ka bë ky? A di çka ka bë ky? Për zotin. A e man mend atëherë kur Nuk e dija fare këtë muhabetin që më kanë nxjerrë mu. Si jo? Për zotin. Kanë nxjerrë ty me foto këtu, me mu me ty, më shante mu, të shante edhe ty. Edhe unë mhm. nxorra i thash, po t'ju nxjerrëm tash i plakën ju thash. Se kishte dal foto me mamin. E di çfarë është kjo punë i thash, si merr ti foton e gocës huj, i bi. Po prit pra, si merr ti foton e gocës huj, thash, i bi me ju nxjerrun plakën këtu i thash. E kishte foto me mamin. Ky e bi me ju degjeneru, me ju sha, me ju kështu. Ça lidhje ka kjo dhe kjo ka familje, ka motër, ka vlla, ka E po e di unë, po. Po nuk jam unë kështu tip që shese që bleje, se ky kozakun privat e ka bërë rezil, e ka sha e ça si ka thënë. Farin e ka sha e ka thënë e ça si ka bërë, më thoshte mua aman, derman, kapi, ku ti kap, kush ti kap. O bishi, thash, më shif herë këtu, po nuk pres unë rop mbesë, o i qifsha motrën. Pyte herë farin, e kam thënë herë farit, ka thënë Rezarti kështu kështu për ty, ka thënë, edhe pse jam zën, jam bë cope, çike, çë. I viti ca. Pyte herë, a kam bërë herë muhabet, nuk jam unë çun që të shese, që të prese, që të bëj kështu muhabetesh. Për kozakun ka thënë, i kam thënë, o vllaja, leje se nuk janë çuna të këqij jashtë TikTokut e kështu, tu munu me u bë, po nejse muhabete, bravo. Por zoti se disha fare këtë gjë. Hajde rri pak këtu, hajde rri pak këtu, hajde rri pak këtu. Aman, aman. Hajde, po rri foli serioz. Bëj muhabet, nuk jam këtu unë, ta dish, unë s'jam këtu. Shive Greca në nxirr femra e qasme për me na tren. Hajde Greca, hajde. Qa bone, mirë? Mirë, si je ti? Pa na që ka rritë audienca Grecës? Hajde Greca, hajde. Po ti pse qesh më ti drejt, pse si thu që unë ja rrëzova se kishte 7000. O haver! Sa po bën dhe vllavi jem? Po pse të bëmë kështu skema kur alert? Tash, tha, e di ça i bëri kaprollit. E çoi kaprolli live-in. Edhe i thash dili çik këtu ta shoh reagimin. O ça bëni thot kaprolli kësaj gruaja Grecës je po thot, po ti. I thash e që e rob ke fut TikTok me bë muhabet. Po po ti. Gruaja Grecës pa. Po tha, po ti. O Havero. Ave lojë mos na sjellin se na sjellin kështu tipa. Hajde të rraf tek lojë. Ça bot? Mirë Lali, ça je tu bë? Po që je më i forti në qarkullim tani për moment. Pse? I pash gjithë unë, tu u zonë, tu u bo, ti tek pull, tu ka Ja, ja, kam, kam, rob të shpi, kam 6 ditë, 5 ditë, i qim sha rob të mbi live i poshtë 5 mishës me i qim botë. Ja mërzit shumë, amer, nuk po bi me i qim rob, po, po ka ra fama, hy live unë shkon 5.000, 4.100, nuk e kalon 4 mishën me plas, rri unë kështu hiq, rri jo. Kam 4 ditë i thash, hajde hym bashkë. Po ti a ishe zoni me këtë gocën? Ja, ja, nuk jemi zënë me këtë gocën. Kemi pas mosmarrëveshje. Kemi pas keq kuptime, jo zënka. Jem më zënë unë me këtë haver, jam zënë. Jem razi, po, a kuptoj, ke parasysh O tregu, e ke parasysh vetja ve. O ke parasysh, e thuj. E, për muhabet është nona haver, me fut live është nona për muhabet, e man live-in e knaq. E, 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 e ke rrit, e ke rrit, e ke rrit atë sistemin e live-it. Po. E ke bu si fix fare, të i marrë dy copë kështu, po duhet edhe i tjetër. Jo, jo, po kam të unë sa për dy deli herë te kjo, herë te E ke, po haver, e ke parasysh veti. E kam parasysh. Ah, bravo. E, që, që, E, po të rri robi live, kur e shoh në era verë që rri aty live, 500 veta që ka kjo, ose 400, e them mos me dit me lidh dy llave, të rrish live, të kesh 500 veta, Po ato më duan mu, a kuptoj, edhe pa fol fare. Po, ro, S'është pe- nevoja me e ka- fol. Tani, e ka parasysh veti. E ke tani e parasysh pas kam mësu, e pas kam mësu stilin tani. Po pra, jo llafet është, e kuptoj. E ke parasysh vetë. E ke parasysh veti. Qa druje qia, ro, po si s'doli Shumë fe, drumë, si e. s'doli femër e burr dhe e bukur dhe e zgjuar, o e bukur dhe budallaç, Po unë e bukur s'jam, paktën. paktën je budallaç, je e zgjuar, ha, po. Jam më zgjuar domethënë. Rob- E ke parasysh vet prapë gjithmonë. Parasysh i para në mrap. O çuna, bëni pak like, e, e, çoni 4 lule dhe 3 lule dhe 3 lule, ha mër burr mos na. Edhe katër veta veta ta Tek loje vrapi. kena, o çuna. E, po si, si ta mbylla live kishe hyrë dje, po pash dje në kishe Kam hy, hyrë. kam hy në orën 2 të natës, 2 e ca. Pash dje. Kur e Kam mbylla, nejti kam nejti 20 minuta dhe ika dola me Aleksin, pastaj në ora 3 deri në 7 e ca të mëngjesit. qa po dhe zio? Hiçe zio, rri, rrim live të dynë edhe unë dhe i deri nga ora 12 një, dalim takon, rrim deri mëngjes vërdall. Tash i mirë zio. Zio është King. O çuna, për dy, për dy, për dy, për dy, tash i hyre ti. Tani mos ai. Ku e ke ekipin sot? Tani më janë të Tropoja, lujt, respekte. janë të lujt. Kjo do kapni sot Klevisin? E, ke, e kanë kap Levisin. Ore, po me këtë babalën, qa bë? Apo s'di gjë. Ky na fol në dy e shumë. Qa Mirë, bë? të prit është. Qa veni është? E kanë qenë i burg të keq. Është Erika, kjo thot, jo më vëlla, është tjetër. Ngjan. Jam binjake. O të gjithë 300 Po çuna futu në njëri për dy mër burr. Sniper, sniper në lënë, po s'na gjujnë ne apo se do të më uzonë. E, ku është pinjolli tash për momentin te ty atë unë? Pinjolli gjys për gjys. Tani kujt i bëhet zoni kështu aty apo? E kena mërzit pinjollin e shkret. Ja, qeka këtu te mu. E Pinjolli di ka ai kalu që un kam, paranoja. e di ai, shiko, me rregullore haver, me rregullore takon të rritë unë se un kam shumë pianes, shumë rrëmuja xhi, vin, pijen, çajin karin, përplasin karrige, qi rob të atij banakierit, qi rob kamarierit, qi rob pronjarit, vjen security për jashtë. Kurse ti s'ke, ti ke lokal familjar, por e ke çik qet. Unë e kam diskotek. Unë e kam diskotek, vetëm pianes, shija rob. Apo si zë shpejto, dy gota, bam, bam, Jo, shi re. rob. Ke edhe ke edhe ke edhe kështu ti striptiza gjona, duhet me i marr kontroll. Po, po. Salla ka dhe nuk shohi nga sy. Jo, për momentin nuk ka kështu, po mos e hap më vonë, se tash s'ka, e kam mbyll tash. Pa le e hap më vonë. Ja kapi radari çik më vonë. No, radari më kap gjithmonë mu, po. Ja, kështu e kap shpejt aver, nuk e se Jo, jo, kështu varet, po. Jo, ashtu si e thot ky, ashtu si them unë. Jo, ashtu, atë parasysh. e ke parasysh ti aver? Po aver, a do a do me ngec me tek llafte? Ha. A ke frikari? Jam lesbike, jam lesbike, nuk e po S'di ç'a thot, them po, Budalla. them jo për ç- Ore jam homoseksuale, pra, qa? Homoseksual. Aver, ik lali, Gë gë edhe gë gjona më prapa. Që ke të Po, bëjë po, po, luks. bëj që po muj kështu se do bëj një 2-3 një 2-3 show. Qa? Hajde lali, çao. Ku ku be vllavi jem? E, ata fus në i gocë, po do i bësh kështu. Do, Jo! Mami ti xheloze, ta fus në gocë dhe thuj, pse s'ja le Grecës, pse s'ja bën Grecës, me mi bëj Kë mu. gocë? Për shembull ja të fus në Jo, bro, se din kë, Do jo. këtë dolçin. Nuk e di. Po mirë ta fus thuj sa pjell qeke, pse s'ja le Jo. herë Grecës ose kështu në gjë. Futesën.